Në dursin e mozaikve, ka dalë edhe një herë tjetër në dritë një mozaik tepër i rrallë që mendohet se daton në shekullin e parë të erës sonë. Ky është mozaiku i Meandrit, dikur dyshemeja luksoze e një banese antike, që prej vitesh ishte zhytur në ujrat e zezat të palatit, në nëntokën e të cilit u zbulua. Me nisjen e punimeve për riforcimin e palatit shumë katësh të dëmtuar nga tërmeti në lagjen numër 11 të Durrësit, pati shpresë edhe për mozaikun me një moshë rreth 1900 vjeçare. Ne kemi gati 2 muaj që po punojmë këtu. Dhe kur kemi arritur gjendjen fillestare, këtu ka qenë 60 cm ujë. Dhe këtu ka qenë gjithë fekale. Dhe kemi për 2 javë rreth e kemi punuar pa u ndërpre. Ka 2 turne. Për ta çuar këtë gjendje që është sot. Me gjithë punën e bërë, monumenti i kulturës i kategorisë së parë rrezikon sërish. Ka prurje çdo ditë. Çdo herë që bie fik këtu mbytet. Ne do largohemi, ne kemi gjithë pompat ato mjetet tona që mund ta pastrojmë, si largohemi ne këtu prapë e ke ujë. A di që largohemi ne mrena javës tu e ke prapë fundosur. E ke zi. Prandaj përfaqësuesit e kompanisë nënvizojnë si emergjente gjetjen e një zgjidhje konkrete. Kjo ka nevojë në fakt një ndërhyrje nga bashkia, sepse këtu këtë problem e kanë edhe pallatet në gjithë. Duhet një bashkëveprim sepse këtu ka shkarkime tubash, ka disnivel. Dhe ne kur kena ardhur, ne kena heq komplet ujin te zeza me përmjet vetë ne personalisht, është një punë që ne nuk na takon normalisht. Por që për të mirën e punës, e hoqme, e bame, por që duhet nërmar veprim sa ma shpet nga ata, sepse në qo se ne marojmë punë dhe ata lajnë në të gjenje, atër këtu do më shumë mundësi gjatë dimrit mund ketë ujë prapë. I zbuluar për herë të parë në vitin 2005, mozaiku i Meandrit është i punuar në teknikën bardhezi dhe ka në brendë si simbolin e diellit në lëvizje. Për vetë rëndësinë që ka objekti, bashkia në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës ka kërkuar zhvendosjen e tij drejt Muzeut Arkeologjik të Durrësit.